kafe në mëngjesit erdhi tapi të diele në zyren e presidentit. Mirë po një koqiri William Walker, shefi shtetit Hashim Thaçi nuk ishte gati. Amerikani që dikur drejton të shefin e misionit verifikues në Kosovë u desh të pres pak. Pas takimit disa minutësh, Walker, pos për atë që ka ndodhi në vend para 21 vjetësh, foli edhe për rëndësinë e krijimit të qeverisë së re, për të cilën tha se duhet të bëhet sa më parë. You are in the middle of a very interesting. Ju jeni në një situatë politike shumë interesante tani. Do të doja të di më shumë se ku jemi, kush po humb, kush po fiton. Kam biseduar edhe me aktorët e tjerë dhe jam konfuz ashtu siç është edhe vendi tash. Kosovës i duhet një qeveri që sa më parë të kthehet në rrugën e prosperitetit. Që kjo të ndodhë sa më shpejt, tha që ftoi kreun e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti të marrë vendimin për mandatimin e tij për kryeministër. Ani se këtë e bëri pa e kërkuar ky i fundit, tha që i thot se gjithçka është konform kushtetutës. Së është një regulli pashkruar që në moment që kërtoj partijës e parë dhe i nominuari ka partija takohen dhe ka caktuar gjysmën e qeverisë në konsultim me si për edhe kuptimin zyrtar merë nominimin. Me gjitha të, ky nuk të regoj se sa do të presë që rivali ti i dikur shumë politik të marrë rolin e mandatarit. Ai në nominimin e shkrimin tim endosh në tavolinën time të punës këtu, pra ndaj shpresoj që nuk do të kalo kohë e gjatë që dhe Zoti Kurti të reflekton kuptimin e pranimit të nominimit që është të vullneti i partisë ti dhe elektoratit të ti. E Walker përmendi edhe një arsye pse duhet të krijohen më shpejt institucionet. Uroj që sa më shpejt u jep një epilog zgjedhjeve të fundit, ju duhet të jep një pak pushim këti njeriu, tashmë ai është thinjër. Më pas ky dëshmoj marrëdhëniet e mira me ishepërorin e UÇK-s, me një shtrëngim miqësor duarsh.